Sot përkujtojmë një ngjarje të shënuar jo vetëm për Shkodrën, por për marrë Shqipërinë, një ditë në cilën Shkodra rrëzoi simbolin famkeq të komunizmit, pikrisht në këtë vend, ku sot është vendosur një pllakat përkujtimore. Por kjo datë shërben edhe si reflektim, si mesazh, si moment në të cilin shkodranët dhe shqiptarët sot përveç përkulljes me respekt ndaj atyre që organizuan 13 dhjetorin, e jo vetëm të gjitha lëvizjet demokratike në vitet 1990, por sot shqiptarët kanë nevojë të mos harrojnë, sepse po përballen me një tjetër sistem, me një tjetër regjim, mjaft të ngjashëm me atë që rrëzuam me 22 mars të vitit 1992. Sot shqiptarët po ikin çdo ditë. E kjo e bën më të trisht, më të dhimbshme realitetin ton të përbashkët në Shkodrën e Shqipëri. E nuk po ikin njerëz thjesht, por ata të cilët u burgosen për një Shqipëri demokratike. Sot vazhdojnë kërkojnë azil politik në dyert e Europës, e siç është rasti më i fundit i Agron Tufës. Me dhimbje e them sot se Shqipëria ka nevojë sërish për një dhjetor të dytë, për një përpjekje tjetër, më të fortë. Ka nevojë për të gjithë shqiptarët, në mënyrë që të mos jemi në një tjetër diktaturë e të mos reagojmë kur ndoshta përsëri do të jetë tepër vonë. Nderim dhe respekt për Shkodrën dhe shkodranët, që si me 13 dhjetor të vitit 1990, edhe sot, vazhdojnë të jenë në përballje me të keqen, me prindrit, familjet, bijat dhe bijtë e saj. Nderim për të gjithë ata që sakrifikuan gjakun e vetë për lirinë dhe demokracinë e këtij vendi.